Jam i bindun se sot në këtë realitet në cilin jetojmë, folja mu duk e ka fut në kriz dhe i ka zonë vendin foljes me ken, të kenunit. E këtë piesë e gjejmë matë kjarta dhe të unë gjithi sotëm, ku njani prej personajëve nuk ka emën, nuk ka identitet, por quhet thjesht pasonik, është një epitet që i vehet. Sa herë dhe na mendojmë se gjanat na bajnë, ato na ndërtojnë, por nuk është e vërtet, se cili për nesh thell, thell, ka një emën, emni përban një identitet. Prandaj edhe Lazri, e Lazar dhe me thonë, Zoti mu bën ndim, Zoti më ndihmon, Zoti më gjendet afër, por kujt i gjendet afër Zoti? Aty ne që i konsideron si bi, prandaj identiteti dhe e vërteta e jonë është se kena emnin e bisis, jena bi të Zotit. Ky është emni çdo njëri prej nesh. Karakteristikat dhe gjëra tjera janë shtesë. E vërteta qëndron te bisia.